Në radh parë dua të falenderoj. Në krah të këshilltarit të Partisë së Lirisë, Teddy Blushi, që u konfrontua një ditë më parë në mbledhjen e këshillit bashkiak, Ilir Meta ju drejtua me tone të ashpra kryebashkiakut Veliaj, si person që duhet të ishte në burg, por që sipas Metës ka mbrojtjen politike të prokurorisë së posaçme. Presidenti i Partisë së Lirisë, Tase Veliaj, është përgjegjësi kryesor për aferën e inceneratorit të Tiranës dhe dosjes 5D. Sepse ne e dim se kush janë tre porositësit e atentatit të djeshëm ndaj Teddy Blushit dhe ndaj opozitës dhe opozitarizmit. Ata janë Edi Rama, pas prindi një dijet është prindi dy, që është pikërisht miu i bashkisë, dhe i treti është Dumdumani. Ti themi Dumdumanit, nuk po themi për asgjë tjetër. Edhe analfabet ishte ti, qofse do kishe një gram dinjitet, Erjon Velia duhet ishte në burg edhe vetëm për këtë shkresë që i ka dërguar Alqi Blakos për çështjen e qenaratorve, duke zhytur Bashkinë e Tiranës, gjithë qytetarët e Tiranës dhe qarkut në borxh, duke paguar qindra milion euro për qenaratorin fantazm. Meta sulmoi po ashtu drejtuesin e SPAK Altin Dumani, të cilin e konsideroi të kapur nga kryeministri Rama me dosjen me Gonegal. Si mund ta hetosh ti dosjen me Gonegalit, që e ke gati? Ti je pjesë e saj dosje. Ti je i bashkëpunëtori i ngushtë i Megonegalit që është në burg. Dhe që hyri atje me marrëveshje, që të mos dilin dhe Megonegalit e tjerë. Ti vagabond që thua e kam personale me Ilir Metën. Ti je një zarë i Megonegalve dhe i Ramovicve, që nise qes dhijam në bas të denoncimit të njeriu që është dënuar nga gjykata për dhunë. Meta akuzoi edhe këshilltar të opozitës në Tiranë si të shitur tek Veliaj, ndërsa garantoi se aksioni kundër kryebashkiakut të Tiranës vetëm do të përshkallëzohet pasi pasaktit ndaj Blushit, Partia e Lirisë është në luftë pa kthim me Veliajin.